Këtë po ju themi edhe ne, jo çdo gjë është lojë këtu. Ka shumë realitet. Jo, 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 unë jam duke për diçka tjetër, se unë e ka sene këtë që përdorën për lojë, se këtu për lojë, do të me bo edhe unë edhe krejt, edhe unë që jam të thonë këtë sene dhe Jugeta dhe Arditi lojë do të me bo, se në fund ditës jemi një garë, hej, ku je këtë? Për çka? Që nëse do më kallzu shumë realiste, lidhje me limin, mos qenë këtu heq, del një jashtë kallzoni, Ka lojë Të na jena me një garë. Ka lojë, ka dhe gënjeshtër. Po normal. Alba, kur kam dash bëj lojë, e kam pranu para gjithë kamerave, çfarë loje do bëj Alba. Ka lojë me motive reale, edhe ka lojë me motive gënjeshtrash. Po, Varet ata që janë me gënjeshtër, vjen një moment që demaskohen. Pse? Sepse këtu të gjithë janë intelektual dhe të zgjuar. Varet kush aktivizohet për me zbulu diçka. Këtu ka me ardhë një pikë edhe shumë, s'ka me thotë shumë, që krejt që do që janë të menu, që janë të i po gabime dhe janë të një keqardhje për momentin, shumë njerëz, kanë me përfundu të thonë, e kena post lujt, po, nuk ju kanë venaj me thonë qitë pikë, se mesin pa kur gjo heq, edhe normal që njerë kanë të justifiku jetë më para gjiku, ti jetë më akuzu për një diçka që s'është, se normal që du të me zgot kjo, se një mbarën, nëse ti ja zbulojnë lujën, se këtu këmi, ta zbulova lujën pranu, hej, Allah, nuk normal që s'ta pranon, se i përfundon komplet luja. Kur bëjnë gabime, thuajnë ishte loja. Justifikimi numër 1 për të justifikuar gabimet e tyre dhe figurën e tyre që dalin në publik. Po, e sot këtu e thonë Aurora, që nuk këtu nuk mund është me thonë për loj, po ti realisht je qaj. Po këta... Momentin kur mu më ofendon, ti je. Tension del fytyra e vërtetë e Ti je. Po, pak, mu më vynë veç pak më ta thoni llafë, dhe ti me eskalu ti je qaj, jo. Nuk mund është me thonë e bona për po loj. Ose dola prej vetës, vetja je. Po dola prej vetës. Maksimumi që mund është me dalë prej vetës është me fol pak me ton më të lartë, edhe prapë se prapë je ti qajo, veç e ke rrit tonin. Tension e sipër del fytyra e vërtetë, zemra e vërtetë dhe mendja e vërtetë. Dhe hy Gerta tani. Benita, kujdes. Ai realiteti që din ti për Klodin edhe Londrimin. Unë s'di asnjë realitet, kjo është çështja, dhe ju këtë s'kuptoni. Më dëgjo pra pak ta Po ju këtë s'kuptoni. A e the fjalën, a e hodhe fjalën, më dëgjo. Si fjalën? Ti edhe s'do në Alba ta ngri zërin, Po edhe kur flet vetëm ti moj përgjigje Alba, të kam me thënë mos qetësi bëj dëgjon. monolog, E hajde the bëjmë pra dialog. fjalën, A e the fjalën, tani dëgjoja Albën. Po jo gjysore, Ti të Gerta, e di ku është gabimi? Që ti se pranon të vetja jote? Që? Ti, për atë që ke përmend mbrëm, Po. llofin që the, ose diçka Po. që din për ata të tre, Po. ti e din shumë mirë se ndodhi pikërisht sot. Jo. Te Se këtë lavanderia. gjë po thua dhe Sa që ti ja dhe bëre Labi dhe shenja Ludo. Klodit që po Ju t'vjen keq lutem, për jeni Klodit bërë që i doli copy realiteti paste të njëri Klodit. tjetrit. Jo. Jo pra. Po pra. S'kam fol as me Klodin, S'ke fol, as po me i ke dallu Elionën, nga afër. as me Lon... Po s'kam Edhe Alba nuk ndenjur ka fol me afër. Klodin, me Dhe Londrimin këtë dhe ta me Elionën pranojnë për të tre, situatën. dhe Po ne këtë kena sy e që t'i njeh dallojmë dhe gjërat nga publiku, larg. Se unë nuk kam folur asnjëherë dhe nuk kam Oj, asnjë lloj Gerta. informacioni, kjo është çështja. Po ti Prandaj e thash unë atë mbrojtje fjali. shpirtnore, afrimitet shpirtnor dhe janë ngule me thing mbas shpine për lekë dhe për famë afrimitetit tënd shpirtnor me ata. Tradhtove vetveten lekë dhe për tënde e famë. para. E Për lekë dyta dhe për është famë. fakt që dhe ti O e ke papagall, kuptu o papagall, skemën e se thua të Klodi, njëjtat Eliona fjali, po i dhe ke pa pikën e Benita, logjikës. Dhe e I them ke pa bro, po ke pikën e frikë ta pranosh logjikës, Gerta. nuk kam frikë. Sepse prapë do të Fare. mbrosh ata që Ato mos i që kesh bëra, mësuar e bëra kundrejt me ata. vetëdije të Se ti plotë, Gerta e ke sepse parë që kam kur Klodi, njohur lojën Eliona e dhe Londrimi të Ludos sulmojnë, dhe të ti, Labit, Gerta, ngelesh që keq. kujtojnë se ti je perëndia dhe do i shpëtosh dhe do i marrësh me vete në finale. Ti këtë s'kupton moj Alba, ti na quan neve pa kapacitet. Jo, se thash unë këtë. Jemi shumë të zgjuar dhe Se ne thash të unë këtë. tjerët. Dhe unë Loni e ta kam ka bërë me thënë, jo, Alba. vetëdije të plot. Loni ta ka thënë që s'ke Ty, kapacitet. të vjen Se po e mbron keq, Lonin tani sepse kur ja ti- fute me thik jo, mbas se ka shpine thënë Lonit. ashtu. Loni Se ka ka thënë thënë, pjesën ç'a e ka pa futun- kapacitet. ç'a kanë futun Alba, Lonit? edhe këtu e Ç'a thash kanë futun para se të flas me Lonit? ty, Ç'a që i kanë vllai futun madh ka Lonit? marrë njerëz intelektual brenda. Ç'a i kanë Ku ta kanë futun shpirtin Lonit? Alba që e ka pa kapacitet më Gers. Alba ka thënë nervozohesh? që ti ja Se fute thik mbas nervozohesh? shpine, Se nervozohesh? shoqërisë, Fol dhe qet. normalisht Fol Alba qet, do Alba. reagoj, Fol si dhe qet. mesazhin publiku, Fol qet. që ndjesisht Fol qet, se shpirtnore ja fut me nervozohesh. thik mbas Se hëngre shpine, si për peshku. lekë dhe për famë. E hëngre si Ti thu që peshku. Alba kam thënë që jeni pa E hëngre si kapacitet, ku peshku. Alba, 2 minuta para Po ti thashë këtë Big po Brother thua, na ka zgjedh ti këtë gjithë po thua, njerëzve me unë e kam bërë me internet vetëdije, dhe po të sepse e di që aktivizohemi, Ludo dhe ne jemi Labi të gjitha. do vinin të ta thoni direkt ty, Po, dhe jo. ti do ta merrje dhe do ngrije një debat. Më vjen keq, kur dështon, ke këtë Ti pikërisht të sot lloj u sjellje dëshmua ajo që që mban ti e fjalime, di për Klodin por ti e di shumë mirë që po ja Londrimin fut dhe kot. Elionën. Jo, Sa që ja bëre fare, dhe Klodit fare, si për fare. gjynaf, shenjën tënde të fytyrës dhe mimikës, Po fat keq që kamerat s'i kapin ata gjërat. Jo, jo, kamerat i kapin të gjitha. Kamerat i kapin të gjitha. O, Alba. Kamerat i kapin të gjitha dhe të kapën ty që re si peshk në rrjetën time dhe ngrite një debat mbi atë që e ndërtova vetë. Dhe pikë. Of. Po, për famë je vetëm ti që shet, se fama jote është vetëm limi dhe se si të degjeneron limi. Kjo është fama jote. Of! Të ka...